Mbi 15 vite arati kanë marë fund këtë të djelë për të shumë kërkuarin Ilir Abdullahu, një prej të dyshuarve për vrasjen e policit Triumf Riza në vitin 2007. Pas frangosjes së tij një ditë më parë nga policia në Batllav të Podujevës, prokuroria tashmë ka kërkuar caktimin e masës së paraburgimit. I lodhur nga stërzgjatja e procesit gjyqësor, babai i Triumfit ende ka shpresë se drejtësia për të birin do të arrijë ndonjëherë. Shefqet Riza thot se Iliri së bashku me një person tjetër kanë qenë njerëzit kyç në grupin e udhëhequr nga Enver Sekiraça. Ky ka qenë pjesa aty, bile ka qenë thonë, ky edhe ai rrum që shky Liza, bile kanë qenë edhe të armatosun atë dit edhe me armë gjata, se i kanë pa, është edhe një dëshmitar që i ka pa që ka dëshmun në gjykatë. Dëshmitari dhe dy. Më thonë kanë qenë të vendosur me vrarë. Riza tutje tregon se problemet me të akuzuarit për vrasjen e të birit ende nuk kanë përfunduar. Ai thot se shpesh marrin kërcnime për të mbyllur rasin, po që asnjëherë nuk do të dorëzohen. Po jemi kërcnu, e kom njoftu unë edhe kryeprokurorin e Uleksit, edhe ta tonin, nuk kanë marrë ndonjë veprim. Na vazhdimisht kemi probleme, në format të ndryshme, por na nuk frikësohemi. Edhe djali shkon punë me përcjellje. Nga Instituti Kosovës për Drejtësi thonë se arrestimi një personi ka që të kërkuar dhe që është ndër personat kyç të përmendur në dosjen e prokurorisë, do të ndihmojë edhe që rasti i vrasjes së Triumfit të marrë epilog përfundimtar. Arrestimi i tij do të ketë edhe pasoja në rrjedhën e procedurës penale në gjykatën themelore në Prishtinë, për shkak se do të dëgjohet edhe versioni i tij në këtë procedurë. Pra është shumë e rëndësishme që tashmë i dyshuari është kopur. Për vrasjen e 27 vjeçari që kishte ndodhur më 30 gusht të vitit 2007 në parkingun e lagjës Santeja të kryeqytetit, i dënuar me 35 vjet burg është Arben Berisha. Ndërsa për nxitjen në vrasjen e Rizës është i akuzuar edhe Enver Sekiraça, por që rasti i tij ende nuk ka marrë një vendim të formës së prerë nga gjykata. Përveç Abdullahut, Arben Berisha, Fitim Avdiu dhe Rahim Abdullahu akuzoheshin se si grupi organizuar nga Enver Sekiraça kishin organizuar vrasjen e Triumf Rizës për motive të ulta. Në kërkesën për paraburgimin e Abdullahut të parashtruar nga Prokuroria Speciale, thuhet se ai në bashkryrje me të pandehurit Arben Berisha, Fitim Avdiu dhe Rahim Abdullahu në organizimin e Enver Sekiraças e të shtyr nga motivi i hakmarrjes pas skrupullt me dashje, privojnë nga jeta Triumf Rizën. Kjo si pas specialës kishtë ndodhur për shkak se Riza e kishtë rahur Sekiraçën në lokalin Swiss Casino.